Atere banor, të dielën e kaluar ju realizuat sfidën nga kompania Roll Food dhe vetëm grupi që arriti të mbledhë më shumë kos paskual ka mundësi të përfitoj bugjetin. Me gjithatë janë treguar bujar me ju duke konsideruar provën të kaluar me sukses nga të gjithë. Oh, pra, sa e kemi kjo bugjetin e plot. Pra ndaj sot kemi fituar 100% të bugjetit, suksese. Do hajme, do pim pa mënd. Vlera në dispozicion për të shpenzuar është 84.000 lek të reja. I bjen nga 70.000 lek për 70.000 lek për se cilin, 50.000 lek t'i mbajmë më janë, dhe mund t'i kemi tona. Jo, jo, me i fut në logarit tona, i marrë kur dalim jashtë kesh. Kur dalim në e taksia, jo, në një shpenzime në një. Me zarfin që morët e Tirana Bank, gjeni listën e produkteve që mund të porosisin, e cila duhet të dorëzohet brenda një ore. Në kohë rekord, një orë nuk ka më tolerancë. Vrap, kur do vejtë marri zarfin të kë... Po, ja se e mërdeja. Vetëm një shka, futi gjithë janë veç efim duke dhe cigare. Po, gjithë mos cigare. Jo, vazhdojmë. Zdo në kërkush, unë zdu. Dua unë cigaren, po po. Ronaldo zburi. Po, dhe shkruaj si shkruaj. Urë dhe 2 paketa, mo? Jo. 5 paketa për i marrën, me që jam bolgjët, veç 5. Tani, qatë e mërë. Ndima e dhonë me bërë. Dhe, për një ore, dhëmë se që i bje, kemi gjirat të tjera. Veç 5 paketa, do një lëgri duen. Më thuaj ku t'jesh në fund. E kuzhinës, sa pra tregoni edhe ju qka. Aty do jemi, aty do jemi. Gjyqi, bugjet përgjishëm gjitha pjesën tjetër. 5 do një lëgrijun, kjo aras dalë se ka. Po në ko, i mbyllëm në ko dhe i hëngrëm në ko. Sa ma shumë mish. Dhe dini vetë ju. Po, sa shë dhe pak. E, që të bëjnë të së mbapë. Në kevat mjeli. E, pas të bëjnë vetë. Qa të arroni, da pastroj? Kushe? Rrim dhe unë e ti këtu që t'i plotësojmë të gjirat e bugjetit shpejt që një orë ne ta kemi të bëllur me precizion të lartë. Me precizion të lartë. Mirë, mirë, mirë. Ta kemi në një orë. Falem deri. Më kam hëllë si dhe apër kur dalim e kemi. Më kam hëllë si dhe apër kur dalim e kemi. Më shumë.